prekrahina që në çdo periudhë të vitit të servir veçantitë saj. Kjo sidomos për turistët apo vizitorët. Dikujt mund t'i shkojnë mendjet tek begatia e natyrës, një tjetri tek ngudimet interesante të arbreshve që nisin nga mesjeta. Banorët, pikëmtarët e hikjes së madhe pas vdekjes së gjyq Kastriotit Skënderbeut, po t'i pyesish për vendlindjen, të përgjigjen me krenari. Ky është Katundi ynë. E dëgjojmë në shënmitër apo në simbolin e artit dhe kulturës arbreshe. Në Specano Albanese, ngudimi më i madh arbresh në Itali, po kështu dhe në Aqua Formosa, në Ungro, në Makjen e Deradës e kudo. Ne t'i bashkojmë të gjithë elementet e pasurisë natyrore, shpirtërore, historike e kulturore të vëllezërve tan, brenda pak minutave, po këtë mundësi na i jep para së gjithash Shënmitri apo San Demetrio Corone, siç njihet zyrtarisht. Fund gushti. Plazhi i Corigliano's, qyteti më i afërt që lidh banorët me detin në distancën vetëm 20 km, siç shihet, është plot. Kjo mbas e na bën të kuptojmë pse qyteza për cilën po flasim e ngritur nga një kodre, duket si bosh, por kjo është vetëm përshtypje. Na keni gjetur në valën e punës dhe të përgatitjeve për festat tona tradicionale, na shpjegon plot pasion drejtoresha e kulturës së komunës Shënmitrit, që sapo e kemi takuar. Sigurisht, edhe ne ndodhemi këtu për një veprimtari shumë të rëndësishme, organizatore së cilës janë administrata komunal, departamenti festivalit të këngës arbreshe dhe komiteti historik i tij. Jemi pra në vigjilje të natës finale të edicionit të 35 të festivalit të këngës arbreshe. Ndodhet i rrethuar nga një kuror ullishtësh, të cilat fillojnë nga këmbët e kodrës e përfundojnë në qendër të qytetit. Madje druri, simboli paqes, gjendet edhe tek monumenti i atletit të Krishtrimit, fakt që s'ka nevojë për koment, sepse e hasim përgjithsisht në të gjithë ngulimet e tjera që ndodhen në Itali. Folëm pak më sipër për begatinë e kësaj zone, që në radhë parë lidhet me djersën dhe mundin e një populli shumë punëtor. Vetëm Kalabria prodhon 33% të ullirit të fqinjit ton perëndimor. Si pa dashur të lind pyetja, u shkon tërë ky prodhim? Përgjigja e rastit: konstori, eksporti, përpunimi. Nuk është për të çuditur që kjo qytet prej 4000 banorësh ka një industri të fuqishme agraro-ushqimore, që me kohë e ka kapërcyer gatishullin Apenin me prodhimet e saj. Tradit familjare, kalabreze apo italiane. E partita. Ndërmarrja që kam themeluar është relativisht e re. Ajo ka nisur e mbështetur në traditën e krijuar në territorin ton, pra arbresh. Një ndërmarrje familjare që kërkon të mbajë gjallë dhe të zhvillojë traditat tona të trashëguara. Në këto 32 vjet ndërmarrja është zhvilluar shumë dhe aktualisht është e pranishme me prodhimet e saj grushqimore në 22 vende të botës, që nisen nga Kalabria për të arritur në Kanada dhe SBA, po kështu edhe në Europë, Francë, Angli, Gjermani, Zvicër e shtetet e tjera. Kemi punuar duke patur gjithmonë kujdesin për traditat e popullit ton arbresh, këtu në Shënmitër. Kemi quar mëtej recetat e vjetra dhe ato autoktone në veterinari dhe ullishtari. Tregues normal i rritjes janë 4 ferma dhe 3 fabrika vaj, ku punohet me ekzigjencë për t'i shërbyer konsumatorit europian. Significa che noi siamo interessati al mercato albanese, siamo interessati perché comunque già qui on Prisht, insomma ci teniamo. Në këtë kuadër jemi të interesuar edhe për Shqipërinë, sepse jemi gjaku ynë i shprishur. Kam qenë disa herë tek ju,
dhe do të kthehem së shpejti, sepse atje kam gjetur sinergjin me kolegët shqiptar. Kjo më bën të ndihem edhe më krenar si arbresh, dhe në çdo rast përpiqem të evidentoj jo thjesht përkatësinë tonë si territor apo si ndërmarrje, por në radhë të parë rrënjët tona të përbashkëta nga kemi ardhur. Në Shënmitër ka dhe një begati tjetër që është edhe trashëgimia më e madhe e Kalabrisë, arti dhe kultura. Një popull që përpiqet të ruajë traditat dhe t'i bashkojë me realitetin artistik që sjellin mbellëmbrezat. Dëshmi e kësaj është dhe kjo ekspozitë fotografike që sapo është hapur në Pallatin e Kulturës së Shënmitrit me iniciativën e një studenti. Demeto Liguori. Me një shikim të shpejt, të bie në sy dëshira e këtij 20 vjeçari që mban emrin e vendindjes, për të dhënë diçka asaj tani në mbyllje të pushimeve. Interesant edhe një fakt. Djaloshi është student në Tiranë në Universitetin Zonja Këshillit Mirë. Si shpjegohet një student në degën e mjekësisë merret me art, merret me kulturë, konkretisht merret me një ekspozitë? Unë mendoj se mjekësia dhe të gjitha degat bashkëpunojnë për kulturën. Por ne unë jam një arbresh dhe duket të mbami të gjithë traditat, të ditë rënja, të gjithë atë që kemi se të mos biret. Mbrovesh që janë rreth 11 autorë në këtë ekspozit, janë më shumë të rinjë apo? Janë më shumë të rinjë, janë më shumë të rinjë, sepse fotografia mendoj se është më afer të rinjë se të tjerë. Kanë ardhur shumë fotografi që kemi fotografi për tradita, kemi fotografi për magjet, kemi shumë fotografi të bukur për kostumet, por është më shumë për të rinj, po më shumë. Po, e sa da herë është javit kjo ekspozita, po është e para? Ka 3 vjeç që është kjo ekspozite fotografit. Dhe mendojmë sa të bëjmë më shumë dhe pastaj sa të bëjmë një liber me të gjithë fotografit ekspozitës e të punti di vista dhe la tua komunita, që është emri e ekspozitës. Të fundit autorët janë vetëm nga San Demetrio apo janë të përzierë? Po, janë vetëm nga San Demetrio. Ne shpresojmë sa të marrim edhe autorët nga të gjitha fshatet arbëreshe. Por është i vështirë se jemi larë nga tjerit fshate dhe duket më punë. Përmendëm atmosferën festive të Shënmitrit, brenda së cilës janë dhe 9 ditët e Shën Adrianit, gjatë së cilave mbahen jo thjesht mesha, por dhe një veprimtari me muzikë kishtare e të tjera të organizuara nga Eparkia e Ungrës për këtë qëllim. Një prej tyre janë dhe vizitat atyre që vinë për herë të parë, për të njohur me mozaikët dhe objektet e tjera të kësaj kishe 1025 vjeçare, të cilën e trashëguan shqiptarët e parë që u vendosën në Shënmitër në vitin 1471. Historia e gjatë, me cilën sigurisht që ndjehen krenar, ndaj dhe ne, na bën përshtypje kjo vepër arti, e realizuar nga artisti kosovar Hevzinuiu, që jeton këtu. Sonja, shoqërusja jonë, na tregon se është përmbledhur e gjithë historia e Katundit në këtë vepër, që nga të ardhurit e parë e deri sot. Po, le të kthehemi tek ditët e sotme, më konkretisht tek ata që kanë burgati festivalin jubilar të këngës arbëreshe. Diciamo che l'emozione è grande perché ovviamente già dire 35esima edizione è un numero importante. E molto ma sepse edizioni 35 është një numër i rëndësishëm. Një ngjarje që vjen nga larg, nga viti 1980, gjithmonë i përfshirë në komunën tonë në mënyrë të veçantë, pa harruar edhe të tjerat arbëreshe në Itali që kanë marrë pjesë, e pse jo në disa raste edhe artistë nga Shqipëria. Kam edhe një arsye pse ndjej se do të jetë një ngjarje e madhe.
Festivali ka lidhur këtu në Shën Mitar, i frymzuar nga një person që nuk jeton më, avokati Giuseppe D'Amico, i cili ka qenë ideator i këtij manifestimi. Pastaj ai kaloi si një drejtë e komunës për t'u realizuar sa më mirë, sepse kështu do të afroheshin edhe më lehtë të gjitha komunat arbëreshe. Interesimi ynë më i madh ka qenë sigurimi një pjesëmarrjeje sa më të madhe, por edhe për t'u dhënë kënaqësinë konkurrentëve përmes iniciativës sonë. Kështu festivali është bërë edhe një mjet i shtimit të ditave dhe kulturës, por edhe i njohjes, ruajtjes dhe përhapjes së gjuhës sonë. Massimo piacere poi dei concorrenti verso questa iniziativa. Edhe diçka tjetër. Festivali është vepër e komunës apo i shumë njerëzve, mbi të gjitha i artistëve? No, diciamo che come responsabile organizzatore è il comune. Però è ovvio che il comune. Organizimi dhe përgjegjësia është e komunës, por ajo funksionon publikisht, pra kontributi është i të gjithëve, jo vetëm i këngëtarëve pjesëmarrës, por edhe i shoqatave artistike, sidomos edhe i të rinjve. E rëndësishme është të shtojmë numrin e atyre që interpretojnë dhe në përfundim të rrisim vlerat e këtij manifestimi. Këtë event e presim si çdo vit. Një takim që s'duhet mungoj për të gjithë komunitetin shqip folës në Itali, pra jo vetëm në Kalabri, Sicili e Molis. Prandaj ajo që kërkojmë nuk është thjesht zhvillimi një festivali, por këngët të jenë sa më të bukura, pjesëmarrja sa më e madhe e ta ndjejmë kënaqësinë që t'jep muzika. Mbrëmja ka ardhur si pa u kuptuar, ashtu si dhe sheshi qendror i Shën Mitrit është plot. Një traditë vjetër që e përcjellin sidomos të rinjt tani në stinin e pushimeve. Po ka dhe një mjedis tjetër ku gjejmë një tjetër atmosferë. Prova e fundit e prezantuesve të festivalit të 35 të këngës arbëreshe. Kanë mbetur vetëm 24 orë, brenda të cilave do të përfundojë çdo gjë. Të tre prezantuesit, kërkues edhe ndaj njëri tjetrit, ndihen sigurt, por dhe nuk e fshehin përgjegjësinë që kanë. Ka kësyrë në snada. Mbrëmja e së nesërmes na paraqet një tjetër amfiteatër, një skenë të transformuar me të gjithë elementet që kërkon ngjarja më e madhe muzikore e arbëreshëve të Italisë. Po vetë festivali, çdo të sjellë. Adesso sono molto più tranquilla, però il festival per me è come se fosse un mio piccolo figlio. Tashmë jam shumë i qetë, sepse festivali për mua është si një fëmijë që është rritur dita ditës. Emocione shumë të forta. Një punë paraprakisht shumë e madhe, sepse ai nuk përgatitet brenda ditës, po kërkon muaj e muaj. Shumë njerëz që do ngjiten në këtë skenë, dhe kjo është e madhërisht. Sonte unë do flas arbërisht, në gjuhën tonë, por edhe pak shqip. Nga publiku i festivalit do të ketë njerëz që nuk e kuptojnë mirë shqipen, ndaj baza do të jetë arbërishtja jonë. Megjithatë, më e rëndësishmja është muzika. Edhe atë do ta lëm të flas arbërisht. Është gjuha që na shoqëron në jetën tonë të përditshme në çdo kohë. Dua të theksoj se ajo që do të jetë sigla e festivalit quhet Esheura, në shqip vajze turpshme. Një prej këngëve pjesëmarrëse në festivalin e parë. Një mrekulli e këngës arbëreshe që pas 35 vjetësh mbetet një trashëgimi, jo vetëm e festivalit, po e tërë arbërisë. Ajo është bërë nga një këngë tradicionale. E pra, ky është edhe qëllimi i këtij manifestimi. Promovimi i vetes tonë për atë që kemi që jemi e do të jemi në përpjekjet tona për të mbetur arbëresh. E duam gjuhën tonë. Duam të flasim arbërisht, të mendojmë arbërisht dhe pastaj ta përkthejmë italisht. E ky pra është edhe qëllimi dhe mesazhi i festivalit tonë. Tradita ka mbetur si boshti i çdo veprimtarie në Kalabri. Mendojmë kështu, sapo shohim që kjo natë finale çelet me grupin Lulet përmes të cilit kënga, instrumentistët, etnografia dhe valja vërtetojnë edhe një herë shprehjen e njohur në Arbëri, arti dhe kultura e të parëve jetë të përjetshme. Thank you.
questo diceva De Rada. Noi oggi iniziamo con il primo motivo in gara, che ha per titolo Curte non vi è, quando tu non ci sei. Testo Ernesto Iannucci, musica e arrangiamenti musicali Alexander Paloli. Cantano Jessica Novello e Ernesto Iannucci. Thank you.
në cor, papages, ofrohet të person në grup moshën 20-65 vjeç pranë qendrës shëndetësore të vendbanimit. Il secondo motivo in gara ha per titolo Moti Nyher, il tempo di una volta. Testo, musica e arrangiamenti musicali Raffaele Bloise. Canta Raffaele Bloise. Terzo motivo in gara è Bucura Marie, Bella Maria.
Testo e musica Salvatore Prato. Arrangiamenti musicali Cosimo Scaravaglione, Damiano Scaravaglione. Canta Salvatore Prato. Scaravaglione, musica e arrangiamenti musicali Fratelli Scaravaglione.
cantano Fratelli Scaravaglione. Accogliamoli con un applauso, vincitori di numerosissimi festival della canzone a Brescia. In bocca al lupo, ragazzi.
testo e musica Carmen Valente, arrangiamenti musicale Fratelli Scaravaglione Band. Canta Francesco Ferraro.
l'ottavo motivo in gara ha per titolo di Meda Churis, Il canto dell'amore. Testo e musica Vincenzo Rimola, arrangiamenti musicali Scaravaglione Band. Canta Vincenzo Rimola. Sigurimin online direkt nga kari ose kompjuteri. Kliko
Sigal.com.pikal. Zgjidh opsionin bli online dhe në pak minuta mund të grish siguracionin që të duan. Sigal Unika do të siguracionin në adresën që ju përcaktoni. Mendo, sa e thjesht është të blesh online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër. Sigal Unika Group Austria. So we can feel forever yet feel together, be real together. No way to stop me when I taste the feeling. Nothing could ever bring me down. Here we go. Taste the feeling. No. J-Code në tapën e formateve promocionale Coca-Cola dhe Fanta dhe fiton me njëherë minuta ose megabajtas nga Vodafone. Fresco me Coca-Cola. Beast e Arbris. Musica e arrangiamenti musicali Daniel Dramisino. Cantano Daniel e Mario Dramisino. Buon ascolto. Yeah.
La notte scorsa ti ho sognato. Testo e musica Serafina Abato. Arrangiamenti musicali Alexander Paloli. Canta Serafina Abato con una voce fuori campo di Giuseppe Bellucci.
tutti, mi si juqum Schmidt. Pas 11 interpretimeve të natës finale, festivali 85 i këngës albreshe ka shkuar drejt finishit. Ky është grupi i njohur vokalo-instrumental kalabres me emrin Pepa Mariti Band. A i ka ardhur të përshëndes ngjarjen më të madhe muzikore të vitit për arbreshët e Italisë. Oj, më në qaj, gjithë bashkë, që akompanjate e kolemani, gjithë bashkë, për sasera! Të nëzitojnë të tonë fjallin e tyra. Cilat do t'jenë tre këngët fituese? Po këngëtari, apo këngëtarja që do t'meritoj vendin e parë? Minutat kalojnë shumë shpejt. Benvenuto, mio caro. Bea, Sonia, Maurizio dhe Rafaele do të kenë mes tyre presidentin e jurisë së një festivali që zhvillohet për të 35-in vit radhas në Kalabri. Ai është profesori i nderuar Renato Buzzati që sjell verdiktin e ekipit të tij. Emocionet forta, mos tek pjesëmarrësit aty në prapasken, por edhe tek publiku i Shënmitrit dhe i fshatrave të tjerë kalabrez që kanë qenë të pranishëm në shkallët e këtij amfiteatri. Juria ka vendosur që vendin e tretë ta marrë kënga Dua të kthehem tek katundi im, krijimi i fundit i vëllezërve Scaravaglione. Ata për publikun shqiptar janë bërë të njohur së pari në festivalin e këngës së radio-televizionit shqiptar në vitin 1992. Vendi i dytë i takon një talent i të ri të muzikës kalabreze e arbreshe bashkë, këngëtares lirike Maria Cristina Imbrogno me këngën Ailam, një krijim po i vëllezërve Scaravaglione. Dhe kemi mbritur tek ajo e shumë pritura, fituese e këtij festivali jubilar.
Sonja ka ftuar në skenë këngëtaren Serafina Avato. Ajo u kujton të pranishmëve se në edicionin e parë të këtij festivali konkuronte si një vajzë vetëm 13 vjeçë dhe merrte duart të. Ajo ka ardhur si autore e tekstit, kompozitore dhe interpretuese e këngës Natën e kaluar të kam ëndërruar. Tashmë s'ka më enigma. Duesja edicionit të 35 të festivalit të këngës Arbreshe. Shtu mbyllet, kjo mbrëmje fund gushti, duke i sjell muzikës së arbreshëve të Italisë një vlerë të re, e pse jo, edhe artit e kulturës sonë kombëtare. Sonde shkoj.